Elton, të përshëndes, një tjetër problematik që vjen nga blegtorët e fshatrave të Vlorës, apo jo, si që është edhe të çmimi i qumshtit. Në fakt, ky është një shqetësim i ngritur nga blegtorët në Vlorë, për sa i përket çmimit të qumshtit që ata duhet të japin kryesisht tek grumbulluesit e qumshtit për këtë vit. Një çmim që sipas tyre duket se ka pasur një ulje të konsiderueshme krahasuar me vitin e kaluar, nërse një vit më parë të paktën si pas blegtorve, flitej për një çmim që shkonte nga 1600 lek të vjetra, si vjet, duke se këtë vit këtë çmim ka shkuar në 1200 lek të vjetra, pra 120 lek të reja. Një çmim në ulje që si pas blegtorve është i pamjaftueshëm, pasi vetë këtë fundit nuk mund të mballojnë tot kostot e përditshme, qoftë për mbajtjen e baktive, qoftë edhe për ndjerjen e qumshtit dhe pas shitjen. Pra, është një kosto mjaft e ulët që sipas tyre çon në faktin që e kanë shumë të vështirë për ballimin e punës së tyre të përditshme, atë që kanë kryer një apo dy vite më parë, teksa çmimi i qumshtit në këto dy vite më parë ka qenë në shifra të përballueshme sipas tyre dhe që mbulonte të paktën kostot e përditshme apo kostot mujore që vetë blegtorët kishin. Dhe për sa kohë është, Elton, edhe një herë, për sa kohë është kjo problematik, pra për sa kohë është ulur çmimi? Flasim për këtë vit, Fabiola. Në vitin e kaluar, çmimi ka qenë në rreth 1600 lekë të vjetra, po e them në shifrat në lekë të vjetra, kjo edhe për ta siç edhe e shpjegojnë vetë blegtorët. Vitin e kaluar ka qenë 1600 lekë të vjetra, si vjet, pra këtë vit, ky çmim ka shkuar në 1200 lekë të vjetra. Pra, kemi një ulje të çmimit të qumshtit, që sipas blegtorëve është e papërballueshme, siç e thash pra kumpar, pra nuk përballojnë dot kostat e përditshme. Madje kanë nga ata blegtorë që thonë që janë duke menduar sërish mbajtjen e baktive dhe vijimin e punës që kanë kryer të paktën deri në këtë vit, kjo edhe për shkak të çmimit të ulët. Ti në fakt ke pyetur edhe vetë blegtorë aty, le të ndjekim në fakt se çfarë ata thonë, jo vetëm për këtë problematikë, por për gjithçka ata i shqetëson. Bashkëtroj 150 kokdele dhe kam, ko qa vite, kam 30 sa vjetë që pashkë po të rrasë. Po si vjetë, ne jemi shumë të shqetësuar në lidhje me çmimin e qumshit. Vjetë e kishim me 1600, si vjetë ata na e kanë qurë me 1200. Nuk është mirë se ne shpenzojmë të gjitha çmimet e angritur që nga buka, sheqeri, vaj, të gjitha komplet. Punimet e tokave, frezimet, çmimet e barit, misrit, janë ngritur. Dhe ne nuk e dim si duhet prim tash. Ne kemi vendosur që të shesim se ne nuk e manaxhojmë dot këtë punë. Keq na vin, se kemi investor, kemi goxha vite, 33 vite. Ne na vin keq, se me këto ushqemi, me këto jemi ushqyer, kemi mbajtur familjen, po nuk e di se si do vënë gjërat deri në fund. Ne themi që shteti do bëjë çik dorë në këtë mes. Ti mbledh këta baxhoxhin, ti mbledh blegtore, të bëjë një farë llogaria. Që edhe këta mos andaj në mes me ne, ora, se ne kemi lëndën e parë edhe se si do vënë gjërat tash nuk e di, vetëm shteti vendos në këtë mes. Duke se i kanë shpresat që këtë problematik, por edhe të tjera të rregulloj shteti apo jo. A janë ankuar dhe a kanë marrë përgjigje? Ata shpresojnë që mbas ngritjes e këtij problemi, pra të jetë ndërhyrja e shtetit apo qeverisë shqiptare për të bërë të mundur që të paktën çmimi i qumshit të mbetet në nivelet e vitit të kaluar. Kjo është një problematikë që sipas tyre është vërtetuar këtë vit dhe këtë problematikë ata janë duke nxjerr pikërisht këtë vit, duke shpresuar padyshim ndërhyrjen në shtetin shqiptar për të bërë të mundur rregullimin e çmimit apo të ketë një çmim të vendosur nga vetë qeveria shqiptare apo nga shteti me qëllim që dhe vetë blegtorët të jenë të kënaqur me atë çmim, por edhe grumbulluesit të jenë të kënaqur. Pra të jetë një emërues i përbashkët ose një zgjidhje e përbashkët për të dyja palët. E kuptoj. Mirë, Elton, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Vlora.